Shumë i nderuar Bacarifat Jashari, e nderuar familje Jashari, i nderuar kryetari Kuvendit Zoti Konjufca, i nderuar kryeministri i Republikës Zoti Kurti, i nderuar komandanti FSK-s General Lejtnant Bashkim Jashari, ministri i mbrojtjes e Jug Maqedonci, përfaqësues të qeverisë të Kuvendit, të nderuar oficer nën oficere ushtar të FSK-s, familje të heronjve, të dëshmorëve e të martirëve të lirisë, veteranë e invalid të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, të nderuar diplomat e ushtarak nga vendet mike, shumë të dashur fëmijë, të nderuar të pranishëm. Marsi në Kosovë nuk është thjesht një muaj në kalendar, por një kujtesë e përhershme e sakrificës, e heroizmit dhe e vendosmërisë së popullit tonë për liri. Në këtë muaj kujtojmë epopene lavdishme të luftës së UÇK-s, përkulemi me respekt para dëshmorëve të kombit, kujtojmë martirët e rënë në masakra dhe nderojmë heronjt që dhanë gjithçka për Kosovën e lirë. Në këtë ditë të shenjtë jemi mbledhur në një vend me simbolik të jashtëzakonshme, në kazermën Adem Jashari, aty ku ruhen dhe vazhdojnë të jetojnë vlerat për të cilat ranë dëshmorët tanë. Ky është vendi ku trashëginia e komandantit legjendar Adem Jashari nuk është thjesht vetëm një kujtim, por është frymëzim për brezat e sodëm dhe të ardhshëm të ushtrisë sonë dhe për gjithë kombin. Prandaj sot kujtojmë me krenari komandantin legjendar Adem Jashari, familjen e tij heroike dhe të gjithë luftëtarët që i dolën Zot atë dheut, duke e paguar lirin me jetën e tyre. Heroi Shaban Jashari, të cilin e dekorova ditë më parë me urdhrin Heroi Kosovës, dhe e gjithë familja Jashari, e cila në mënyrë të veçantë u dekorua me urdhrin e lirisë, ishin shembulli më i mirë se si duhet vendi e si duhet liria. Hamz Jashari bashkë me Adem Jasharin dhe gjithë familjen e tyre qëndruan të palëkundur në luftë, duke dëshmuar se nuk ka sakrificë më të madhe se sa flijimi për të ardhmen, e flijimi për atë dheun. Në ato 3 ditë të marsit, nga 5 deri me 7 mars 98-s, në Prekaz ndodhi një ndër betejat më heroike të historisë së kombit shqiptar. Dëshmor, përveç burrave u bën edhe fëmijët, gratë e pleqt, sepse Prekazi nuk ishte vetëm një fshat. Prekazi ishte një kështjell e lirisë, ishte një fortifikat e pamposhtur e kombit tonë dhe i tillë mbetet edhe sot. Familja Jashari është themeli mbi të cilin u ngrit liria e Kosovës, një monument i gjallë i sakrificës dhe heroizmit të pashoq. Në historinë e njerëzimit rrallëherë ka ndodhur që një familje tërë të flijohet për idealin e shenjtë të lirisë, duke u bërë simbol i qëndresës dhe i dinjitetit kombëtar dhe motiv për mira luftëtare të UÇK-s. Nga plumbi i parë e deri te qëndresa heroike e marsit të 98-s, Jasharët nuk u thyen, nuk u zbrapsën, por përqafuan pavdeksin. Në kohët më të errta, ata ndezën dritën e shpresës. Në sfidat më të mëdha, ata gjetën forcën për të ecur përpara. Në momentet kur liria dhe ardhmja e Kosovës u vu në pikpyetje, ata u bën përgjigja, u bën mburoja dhe zemra e shpirti i këtij vendi. Epopeja UÇK-s prandaj është një testament i përjetshëm i qëndresës, sakrificës dhe i pathyeshmërisë së popullit tonë. Kjo epopej përveç se një betejë ishte një thirrje ndërgjegjes kombëtare që u dëgjua nga zemrat e miliona shqiptarëve kudo. Ajo ishte një kushtrim i lirisë që u përhap nga Prekazi në çdo cep të Kosovës, nga malet e Pashtrikut te fushat e Dugaxhinit, nga Drenica heroike tek Anamorava krenare, nga Mitrovica e Isa Boletinit tek çdo tokë ku jetojnë shqiptarët. Në ato ditë të marsit 1998, kur flaka mbuloi Prekazin, kur shtëpia e Jasharajve u bë kala e lirisë, u vra një familje, por lindi një epokë e re për Kosovën, epoka më e lavdishme e historisë sonë.
Epopeja pra prodhoi një epokë e cila derivoi nga betimi i dhënë për Kosovën e lirë e të pavarur. Por liria nuk përmbyllet me betejat tona, sepse ajo kërkon përkushtim të përditshëm për ta mirëmbajtur, kërkon sakrificë të vazhdueshme për ta mbrojtur shtetin ton të fortë dhe për të ardhmen e fëmijëve tanë e për brezin e ri të jasharajve. Këtë kujdes, sot mbi vete e mban ushtria e Kosovës, trashëgimtarja e UÇK-s, Forca e Sigurisë së Kosovës. Kjo ushtri me profesionalizëm e përkushtim është gjithmonë e gatshme t'i dalë zot vendit. FSK-ja, ashtu si kurse dhe policia e Kosovës janë garanci për sovranitetit tonë, një mburoj për paqen dhe sigurinë e qytetarëve tanë dhe një dëshmi se sakrifica e dëshmorëve të kombit nuk ka qenë e kotë. Me ushtarët tanë të trajnuar në standardet më të larta, të gatshëm për të mbrojtur atë dheu në çdo rrethon, ne dëshmojmë se Kosova jo vetëm që di ta ruaj paqen, por edhe ta mbrojë atë me dinjitet e krenari. Epopeja UÇK-s na mësoi se asgjë nuk është e pamundur kur kemi guximin të qëndrojmë të bashkuar për idealin e lirisë. Prandaj sot më shumë se kur, ne duhet sërish të qëndrojmë të bashkuar për ta mbrojtur Kosovën tonë, për ta bërë atë më të fortë, më dinjitoze dhe më të respektuar në botë. Le të ecim përpara me besim, guxim dhe krenari, duke i treguar botës se Kosova është dhe do të mbetet një histori suksesi, një vend që e ka fituar të ardhmen me sakrificë e me përkushtim të madh, me dinjitet dhe me unitet. Lavdi e përjetshme komandantit legjendar Adem Jashari dhe gjithë familjes Jashari, lavdi të gjithë dëshmorëve martirëve, Zoti e bekoft Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës, Zoti e bekoft Republikën e Kosovës. Ju falenderit.